Vëmi diskutim përse për këtë e curisë reformës zgjedhore, por edhe për atë që është interesi për garantuar zgjedhje lira të ndershme, mënyrën se si duhet veprojmë që të kemi një qeverisje kujdestare, analizë edhe për çështjen e sistemit që jep mundësi qytetarëve për të shprehur vullnetin e tyre. Çdo gjë që është çuar në tryezë është qëndrimi i opozitës bashkuar. Opozita e bashkuar ka përfaqësues të vet, nuk është përfaqësues i Partisë Demokratike, LSI-s apo i Partisë Republikane. Në qoftë se ne kërkojmë më tepër transparent proces, kërkojmë që të shmanget manipulimin proces dhe ka një reagim negativ nga ana e qeverisë, tregon që mungon vullneti për të pasur zgjedhje lira të ndershme. Në qoftë se ne kërkojmë qeverisje kujdestare, si mirëkuptim politik për një kohë të gjatë, ndërmjet të gjitha palëve për të garantuar standardet institucionale dhe europiane në procesin zgjedhor dhe nga qeveria ka refuzim, do të thotë që ka një vullnet për të ecur drejt manipulimit të procesit zgjedhor. Mendoj që dhe zoti Basha dhe përfaqësues të tjerë të opozitës janë shprehur që janë për ndryshimin e sistemit, për fatin e keq kemi një reagim negativ nga ana e Partisë Socialiste që duhet të ruajë jo vetëm sistemin, por dhe këtë situatë papranueshme.